kësaj natyre, i brëngosur, i mlefosur, kishte shku të njëri i menqër i dytur për tja qarë halën e ti, për tja të reguar halën e ti, në farëfurën për gjetur rrugdalje. Ky njëri i menqër e kishte pytur. Kishte thonë, kur ka arën këtë botë, a ka arën me probleme apo pa probleme? A ishte përgjigjur, këtë botë ka mardhur pa probleme. Pastaj pyti në dytë që ja kishë bo, kur do të shkësh për kësaj bote, a do t'i marsh prekupimet të dunjos me veti, problemet, apo do t'i lesh në dunjo? A ishte përgjigjur natyrshëm se do t'i le problemet dhe prekupimet të dunjos në dunjo? Atëherë i kishte thonë kjo njëri i menqër, subhanallah, që çfarë është gjendja e njeriut, që çfarë prekupimi ka njeriut. I merë qeshtje që në farëfurë ma ati nuk i takojnë. Pra ndaj, kjo është një shembol që nga të regën neve që ta jetojmë jetën tunë, por pa o stresu, pa kalun depresion, po është gjithë herë të lidhur me fjallën e Zotit madrëshëm dhe me programin Allah.